Përshëndetje, Nini. Përshëndetje. Si jeni? Përshëndetje, zonja dhe zotri. Mirë se vini në ditë pas dite këtu në ekranin e RTS 1HD. Jemi live me ju si çdo pas dite këtu. Gjithashtu jemi në live stream në faqen tonë në Facebook. Mund të na ndiqni në aplikacionin RTS tani, nëse nuk ndodheni në shtëpi për të na parë apo jo, Klajdi. E rëndësishme kjo. Dhe gjithashtu mund të na ndiqni nëse nuk arrini të na shikoni sot, gjithmonë në YouTube, në kanalet tona zyrtare, të gjithë tëftuarit dhe tematikën tonë, por mbi të gjitha, për gjitha ata që ndodhen në makinë në këto momente, ju mund të na ndiqni në valët e Radio Tirana 2. Vim në studio Mariza Ekonomi, përshëndetje Klajd Gorica. Faleminderit që edhe një ditë me mua. Nedja Shahini, gjithashtu për dy ditë rjesht këtu, sepse do të kemi gjëra të bukura dhe shumë interesante për të folur. Fillojmë menjëherë me temat e sotme. Mariza Ekonomi do të çel ditën sot, sepse në fakt aktualisht që flasim ka nisur një njoftim i rëndësishëm për gjithë ata që do të bëhen pjesë e festivalit të këngës së fundvitit në Radio Televizionin Publik Shqiptar, festivali më i rëndësishëm i gjithë shqiptarëve, apo jo Mariza? Po, duhet thënë që ka nisur faza përgatitore e festivalit edhe le të themi që për kompozitorët, muzikantët, por jo vetëm, për të gjithë festivali është një nga gjërat më të rëndësishme, një nga eventet më të rëndësishme që ka kohë në fakt që është kthyer në traditë. Kush është ai që nuk është rritur me festivalet, ë? Nuk ka njerëz që nuk është rritur me festivalet, apo ndoshta? Jo, jo, jam shumë rritur. Nëse ti je gjenerat tjetër, ndoshta nuk je rritur, po vaçë zelën patjetër që e njeh. Jo, patjetër që kam bukur dhe festivali Radio Televizion Shqiptar, festivali fundvitit vazhdon të jetë festivali im i preferuar, duke qenë se ka mund të dëgjoj muzikë me cualitet mirë, le të them. Me pyetje për shembull, kush është një nga fituesit e tu të preferuar të këtyre viteve që ka qenë në Eurovision? Të këtyre viteve. Po them e fundit Angela Peristeri. Perfekt, Angela është vërtet e mrekullueshme. Angela i pëlqen shitëve faktikisht. I pëlqen sepse Angela ka një super z. Është një këngëtare e cila në fakt me diapazonin vokal që ka është një nga zërat më brillant në Shqipëri. Përshëndesim Angela. Ka një bravur vokale në fakt që un dua ta theksoj këtë, është për të përmendur sepse Angela ka pasur një prezantim shumë dinjitoz. Aq më tepër duhet përmendur edhe fakti sepse festivali i këtij fundviti ka qenë polemika shumë ta do bëhej, nuk do bëhej, do mbylleshim, nuk do mbylleshim dhe përsëri arriti që të bëhej me vështirësi të mëdha. Edhe pse ka qenë një nga festivalet më të pazakonta, pra, i zhvilluar i gjithë jashtë, në ambientet të jashtme, në ambientet e sheshit. Dhe në fakt edhe unë kur shikoja kolegët e mi që ka qenë spektakolare, një iniciativë e jashtëzakonshme drejtuesve të RTS-n, një sfidë shumë e madhe për të sfiduar të ftohtin, kohën dhe mënyrën se si është realizuar i festival. Por le të vazhdojmë me thelbin. Le të vazhdojmë, po, sepse ka shumë në fakt për të folur për festivalin apo për festivalin ndër vite. Megjithatë, unë dua vlen për të përmendur për të gjithë ata që janë të interesuar për të marrë pjesë në këtë festival, ka disa kritere që ju duhet i keni parasysh. Kjo vlen edhe për mua, tani që po e mendoj. Atëre, kriteri i parë është versioni final i kënduar i këngës, versioni final instrumental me dhe pa zërat shoqërues, teksti i plot i këngës, emrat e autorëve të këngëve, pra poeti, kompozitori, orkestruesi, gjithçka, komponentet e këngës, si dhe fotot e profil, biografi i këngëtarit ose i grupit përfshirë, nuk e di, aktivitetet që mund të kemë bërë, apo qoftë edhe dikush që akoma nuk është i afirmuar, çfarë do lloj gjëje, ndonjë live, ndonjë gig që ka bërë në për qytet. E pra këto duhet vlen për të përmendur për fazën përgatitore të këngës në radio televizion dhe duhet keni kujdes sepse nëse nuk keni një nga këto kritere, edhe pse kënga mund të jetë shumë e bukur, mund të skualifikohet dhe të gjithë ata që janë të interesuar dhe të kuptojnë. Duhet patur parasysh që nga vitin në vit festivali i këngës në RTS ka pasur dhe një sasi të ndryshme këngësh, pra themi që dikur ka patur 20, 22, ka një numër fiks që janë që pranohen? Në fakt numër fiks nuk ka, sepse vit për vit nuk ka ndonjë ndryshim të madh të numrave, domethënë ndryshime drastike, por diku tek gjithë ka qenë gjithmonë tek 22, 23, 25, 26, aty ka gjithmonë ka vijuar.
Këtë vit akoma nuk i dihet numri eksakt, por besoj që përsëri do jemi në këto shifra. Çfarë mund të themi pak, le të themi për festivalin, kryesisht në rrugtimin e tij përgjatë viteve. Kush mendon ti si merri që kanë qenë momentet më pikante? Në fakt, ashtu siç e përmenda më përpara, nuk ka unë jam rritur me festivalin, por besoj edhe ju jeni rritur me festivalin me zërin e mrekullueshëm të shumë këngëtarëve të cilët le të them kanë ndryshuar jetën tonë, kanë ndryshuar muzikën shqiptare, kanë bërë atë akoma. Ne kemi një moment të lutem të po shohim Vaçezelën. Vaçezela duhet përmendur sepse është një nga ato këngëtare përveç se me një super bravur vokale, duhet thënë edhe me një emocion të vërtet, është ajo e cila ka fituar më tepër festivale, plot 11 festivale. Domethënë ku ishte Vaçezela, gjithmonë Vaçezela ka qenë edhe, le të them që ka qenë një mangët për këngëtarët e tjerë, për atë edhe për konkurset e tjerë, sepse ku ishte Vaçezela i kishte gjithmonë çmime të para. Dhe ka thyer rekord me çmimet e saj, me çmimet e para, plot 11 çmime. 11 çmime. Tu është me valsin e lumturisë, një nga këngët më të bukura shqiptare. Sa keq më vjen për shembull që në kohën kur Vaçezela këndonte, nuk kishte mundësi pjesëmarrje në festivalin evropian. Apo jo. Dhe në fakt për asë kohë ka qenë shumë avantgarde, të mendosh që të gjitha këngët e saj kishin zhanret e jazzit, bluesit, pavarësisht se tekstet kanë qenë gjithmonë ka pasur një moment që duhet flisë për partinë apo kanë qenë pak të censuruara, por muzika gjithmonë ka qenë shumë avantgarde. Edhe po shohësh edhe me që jemi tek festivali i rëtoshës, le të themi, është në planet e tua të marrësh pjesë në vitet e ardhshme? Në këtë sezon. Ose në këtë sezon, ka pun këtë sezon. Po bën koncertin e vet. Jam duke përgatitur koncertin për momentin që është, siç e thash edhe dje, është në datën 24 shtator. Dhe s'ka kohë që dhe të aplikoj për një këngë të re në festivalin e fund vitit. Plus ka pun në emisionin ditë pas dite, kështu që dhe tjerë dhe tjerë. Në fakt, Mariza, duke mbetur tek ty, e rëndësishme është të dim se erë ke qenë pjesëmarrëse, sepse ne pam dje dhe folëm për ty duke patur parasysh një pjesëmarrje të jashtë të zakonshme që ti ke patur në fëmirin tënde. Sa pjesëmarrje në festival ke? Cilët kanë qënë disa nga autorët me cilët ke bashkëpunuar? Dhe letë flasim pak pikërish për këta emrat e rëndësishëm të muzikës shqiptare të cilët bëjnë në thelbe dhe këtë festival. Pra, emra shumë të mdhenjë. Po, të them të drejtën. Kompozitorësh që se jo mund t'i përmendin, sepse janë kthyer le të themi në njerëzit VIP të këtij festivali. Më the sa pjesëmarrje kam, të them të drejtën, nuk di ta them. Ka shumë ke? Them, kam shumë. Kam vërtet shumë. Si më ke pas të udhëritur një herë? Jo, po. Dhe vaçës dhe sa kishe fituar. Po, kishe, po ta dija që do ma bëje përpyetje, do kisha u lumtuar pak të dija për pjesëmarrjet e mia. Këngë e di që kam shumë. Kam rreth 40 këngë ndoshta, të cilat ndër vite, po ti marrësh ndër vite në festivale fëmijësh, në festivalet e RTS-s, sepse edhe un kam qenë e pranishme pothuajse në çdo festival, ndërsa bëra edhe un atë shkuputjen time sepse më duhet të largohesh nga Shqipëria, pastaj kam bër her pas here jam rikthyer, po kanë qenë më të pakta ato pjesëmarrje, po janë shumë, them drejtën. Jam shumë duke filluar që nga koha me Frances Gradin në 94-ën, pastaj në 95-ën kam qenë me Sherif Merdan, me të madhin Sherif Merdan, i cili le të them që u nda nga jeta vetëm pak kohë më parë. Vetëm pak kohë. Ka qenë lem i trisht për gjithë muzikën shqiptare, një autor i jashtëzakonshëm këngësh, një këngëtar me një le të themi ndikim shumë të madh dhe për gjithë ata breza që sot janë të rinj dhe nuk e dinë se kush është ky personalitet, padyshim është një nga emrat më të persekutuar, por edhe më brillant të muzikës shqiptare. Çfarë mund të themi tjetër për festivalin e këtij viti apo dhe ato të kaluar, sepse ti je personi që kemi marr që të flas pikërisht për këtë? Mund të them për festivalin e këtij viti, mund të them që do të jetë një festival i bukur, edhe një festival me përzgjedhje të bukura, siç ka qenë në fakt çdo vit, dhe do jetë edhe një festival, shpresoj që të jetë një festival edhe më i lirë, sepse muzika duhet të jetë e lirë, muzika duhet të jetë ajo që vërtet shpreh ndjenjë, shpreh emocionet, duke qenë se vjet ka qenë një festival
le them... E kushtuar nga pandemia, që edhe këtë vit ndoshta për fat keq mund tjetë prapashtu. E, vërtet, është, por shpresoj që këtë vit të paktën mos jetë si vitin që kaloj, sepse vjet, unë kam qënë koherente gjatë gjithë kohës, dhe gjithmonë thuaj, do bëhet festivali? Nuk do bëhet festivali. Një javë thuaj që do bëhet festivali brënda në Palatë Kongreseve, një javë tjetër thuaj që do bëhet festivali jashtë Palatit Kongreseve. Do më thënë, ka qënë një luftë madhe, ka qënë një luftë madhe, por ajo që vlen për të vlerësuar, është pikërisht ajo forca që pavarësisht, me gjithë të vështirësi, arritën që ta bërë një festivali. Pra nuk e lanë një fit pa festivali. Me gjithë ato vështirësi, me gjithë ato... Erdi një moment që u tha që nuk do bëj festivali, por për sëri, dhe mua më kujton pak, duke qënë se po flasim për festivali... Shpiko shpak pjesën, ku diferencion kjo për publikun? Klajti si në ktheve në ekonomi, gjithë të muzikën të një, e ka zakon, ne kemi marë për këtë pun, do të nga mbysë. Më kujtove një rast për në kohën kur festivali filluan bëshin live. Unë kam që me këngë ku është dashuria, një këngë e Kristi Popës, edhe normalisht isha para se të dilja në skenë, dhe kisha mendjen tek interpretimi, se do pritej kënga, dhe ne kemi pasur dhe kemi akoma një palë kufje që gjithmonë na vjen në vesh, por të dëgjuar veten më mirë. Dhe ka ndalë në skenë atë momente, ka qënë, dhe me thënë, koha ku ishim filluan të bëshim, kështë duon të bëshim këto festivalet live, dhe momentin dëgjuja disa arqe dhe në një moment undërpre dhe fillova të dëgjuja emision e lajma dhe. Ndërko që isha në skenë. Dhe do të këndoja këngën ku është dashuria. Do me dhenë, ka pasur kaq problematika edhe pjesa e live-it. E live-it, e financave, e financave dhe gjithë shka, sa që unë jam detyruar që në atë moment të hiqa kufjet dhe të dëgjoja vetëm me... të dëgjoja muzikën vetëm nga ana e salës, sepse ishte e pa mundur që me kufja unë të... të këndoja këngën. Mariza, nuk e di ndërkohë që fusim pak muzikë... Pytjes të ndër? Deri diku. Do të trajtojmë sërish të temë, sepse në fakt unë u rëmbeva nga Luan Zhegu dhe nga biseda për festivalin e cila nuk është se mbaron dhe do kemi raste për të folur sepse është vetë momenti i parë, është momenti i fillimit për gjitha taj që po në ndjekin, ja të gjem pak të lutem, në engri pak zërin, ta të gjem dhe parashivi si mako. Një këngë. Ke zgjedhur disa këngë të jashtëzakonshme. Mosu e prishni. Nuk e di, kemi ndonjë këngë nga festivalet e fundit për ta dëgjuar në këtë insert? Apo do ta përmbyllim? Le ta dëgjojmë dhe atë dhe do shkojmë ta vëmë këngën në transmetim dhe do të shkojmë direkt tek ftuara e radhës, sepse në fakt kam pritur një tjetër temë në studion ton, por le të ndjekim pak këngën fituese të edicionit të vjetshëm.